këtij diskutimi që jemi duke bërë. Shumë segmente u dhanë, por a duhet që rolli dikush na shtyjë gjithçysh nga mbrapa, dikush një faktor i tretë që ne t'i kryjmë punë që janë në të mirë të vetë shoqërisë tonë, fakt atyre që ju shërbejmë, qytetarëve të Republikës së Kosovës. Këtu po inkorporoj atë çfarë tha Hodë. Nuk ka ekziston një lloj shtytje e madhe ndërkombëtar përse i takon reformës në drejtësi. Mbase ka mbështetje, por jo presion, jo proaktiv, ajo çfarë ka ndodhur në vendet rajon. Ju e dini që partnerët tanë strategjik kanë investuar për këto 24 vite shumë në sistemin e drejtësisë. Dhe sigurisht disa prej institucioneve janë themeluar me ndihmën e tyre dhe pa ndihmën e tyre nuk do të mund të rrinë në këmbë edhe në periudhën e post-pavarësisë, por sidomos periudhën e Unmikut, kur është nisë gjithçka nga zero dhe ata kanë interesa sigurisht që ta mirëmbajnë vetëdijshëm në raportin me institucionet e pavara. Nuk është problem që bashkësia ndërkombëtare, përgjithsisht po e quaj bashkësia ndërkombëtare, që ka mos kuptime me qeverinë e Kosovës sa i takon vetingut. Ka mund të ketë eventualisht ndonjë problem konceptual që lidhet me hapat, po jo me reformën në drejtësi. Ata janë fuqishëm pro reformës në drejtësi, prandaj nevoja e bashkëbisedimit me ta dhe nevoja e konsensusit me ta, sigurisht si partner strategjik, prandaj quhen partner strategjik, është e domosdoshme dhe kjo bëhet çdo ditë dhe çdo javë. Dhe kësaj partnerët do të jenë pronësh në kuptim të realizimit të reformës në drejtësi. Dhe për me undërlidh më herët, unë ju përmenda vetëm një leq që ne besojmë që do të ndryshoj radikalisht aksesin në drejtësi dhe mirë besimin në drejtësi nga ona e publikut, që është ligji për gjykimin në kohë të arsyshme. Dhe tani më, duke pas një lek specialis, sistemin e një jurisprudencë, dhe kjo koncept dokumenti dhe më pas ligji, shpresojmë që do të bëhet në pjesën e parë pranverore, ose të përmbyllet, dhe më thënë, hyrja në fuqi e ti, që do t'i detyroj gjykatat që mos të presi njerëzit me 10-15 vite, sidomos në konteste të ndjeshme pronësore. Çështjet mos të tepër me pronësore, kryesisht çështjet pronësore, si degë e drejtës civile, po të stërzgjaten, duke qenë se palët janë të hasmuar ndërmjet veti, edhe në premisa personale, dhe më pas realizimi i të drejtës, nga ana qoftë paditësit ose të paditurit, për realizime drejtës pasurore juridike, duhet të shihet në formën që gjyqtarët nuk do të mund të ambajnë pambarimisht në sirtarin e tyre një lëndë. Dhe ky ligj besojmë që do të ndryshoj, dhe po bëhet për herë të parë, po do të ndryshoj radikalisht aksesin drejtësi, por edhe bashkë me aksesin, edhe se aksesi është i rëndësishëm, sepse e tha avokati, njerëzit s'kan ku mbej ambajt, do t'i drejtohen në gjykate, sepse realizimin i kërkese pasurore juridike duhet bëhet në institucion shtetëror, dhe tash ata kanë me u drejtu në gjykate, pavarësisht a i besojnë ajo, po kur nuk merë epilog 8 vjetë, 10 vjetë një landë, atëherë mund të imaginani se qëfar zhgënjimi mund të ketë dhe njerës, ka njerës, unë e di nga situata në teren që njerës edhe ndrojnë jetë dhe nuk marrin epilog në rastet e tyre, si në mësë që është të po them pronsore dhe edhe kështu më rapë. Por kjo është një teknikalitet që duhet, me qenë se reforma në drejtësi gjdoherë hasët rezistencë. Këtu ka një mini rezistencë të institucionet të drejtësisë. Nga institucionet të drejtësisë? Po ka, sidomos nga këshilli prokurorial. Për shkak, edhe tash kjo nuk është sekret që është që ka po themë, është sekret publik, që ka një mini rezistencë, sidomos nga ona e këshillit prokurorial, për ta jetësuar, sepse luftimi dhe çdo raport progres pajtohen plotësisht, me qenë se vi nga bota akademike, atër edhe e di që çdo raport progresi bashkimit evropian, në periudhën post viti 2008, post pavarësis, i ka paka shumë të njëjtin formulim. Nuk është një raport i pastër i cili e janë një meritat kësaj qeveri ose qeverisë paraprake, por formulimi është përgjithsus dhe është i njëjtë. Dhe më dhënë thëtë në fazat e hershme, në gjithë detaj, dhe më dhënë fazat e hershme të krimit, të luftimit krimit dhe të korupcionit, fazat e hershme të pavarësis, gjithë tokë fjallsh që lidhët me sistemin e drejtsis, lidhët me fazën e hershme. Ne nuk jemi në embrion. Nuk mund të themi që jemi në embrion. Asë unë nuk marë përgjithsin, asë guximin për të thonë që gjykatat zbojnë kur gjo. Jo, gjykatat bojnë, se në kur përndodhë një rast
që është sidomos në, në pjesën penale që po zihen dhunusit si rasti fatkeq, rasti fundit i si rasti tragjik i ditëve të fundit, atëherë edhe në për studio njerëz të mburrën me institucionet e sigurisë. Ideja është që sidomos të që bjen, ajo pun... Që, që sjell përsëri atë pyetjen që rolli sa ka rëndësi presioni publik për qenë efikas. Se presioni publik bie mbi qeverinë më tepër se mbi atë, sepse qeveria kur duhet të mandatohet nga populli, atëherë kjo qeveria, kryeministri Kurti ka pas dy politika madhore me të cilat ka dalë para elektoratit, domethënë drejtësi dhe punësim. Dhe tash drejtësia, me qenë se unë jam këtu për të folë për drejtësi, atëherë ne drejtësin po realizojmë. Di që është ka mini rezistenca, ka rezistenca pak ma tash pras në raport me këshillin prokurial, dhe komoditeti institucioneve të pavarura krijuan mbi premisa tilla të pafaqshmërisë tyre mandatit. Dhe tash kur t'ja u prek ti mandatin, se po themi që çdo gjyqtar dhe prokuror e kalon vetingun dhe nuk vi askush, hajt hipotetikisht. Por megjithatë ne po themi që kur t'ja u preksh mandatin njerëzve, ose eventualisht kuletën në çështjet e pagave, atëherë sigurisht ata do të shkaktojnë rezistencë. Këto dy mënyra janë të realizimit tyre, sepse ata, një gjyqtar që sot është kalendarikisht 35 vjeçar, mesatarja po themi, se nuk e di moshën mesatare gjyqtarëve në Kosovë, ai ka 30 vjet po themi në detyrë. Dhe ti tash kur fillon, ai do ta kap me automatizëm paniku për të besuar se do të galavë. Jo, kur ki integritet profesional, moral, dhe sidomos integritet financiar, ti nuk duhesh me u ndrojt prej një vetingu dhe këtu vetingu. Dhe tash, ti nëse keni norma atje nga këshillat respektiv për të realizu synimin e numrave për të zgjidhur lëndë për muaj, atëherë ti nuk mund thuash që une po e zgjidhi një lëndë që është me pik, po themi pak, ndë një shujt, ndë një qështje që është po themi që zgjidhet me një seans, ose me dy seansa, dhe për të mbojt një kontest me 10-15 vite në përsirtar. Pra ndaj jemi në Balkan e fundit, në Balkan, për kokë banori, shteti i vetëm që keni me numrin e lëndëve të pazgjidhura, numrin më të madh të lëndëve të pazgjidhura në sirtarët e institucionit. Këtë 200 mishi që po qarkullon për vite. Këtë 200 mishi është shumë vite, nuk është një vjetë dy. Është mbi një dekadë. Dhe tash realizimi... Ka mësi që këtë 200 mishi tjetë bërë 300 mishi apo 100 mishi? Nuk marë të drejtë, nuk e di. Mund të di avokatë e më base, jo vetëm pak se këtu do dua pak besoj që këshilli gjyqtor i ka qeverinë. Ku do ta sfidojmë qeverinë në çorollë të dhëri hapur ndaj drejt. Për shkak të se qeveria nuk duhet të pres ndoshta edhe çaq shumë për me marr konfirmimin nga gjykata kushtetuese për amandamentet e vetingut e kështu me radhë. Ça mund të bëj? Mund të bëj veting në të organet legjislatuese të policia, nuk ka kurfarë problemi me legjislacionin aktual ose në legjislacion mund të filloj vetingu në sektorin e sigurisë, sepse nëse thon vetingu pastaj do të përfshin edhe policinë, me fillim me policinë me veting. 2. Duhet të merr masa ti zgjidh disa çështje që mos ja lënë gjyqësorit, për shembull i përmendni zëvendës ministri vetë shujtat apo janë me arsimtarët, me policë, me organet shëndetësore ku përkundër që ju takon e drejta në bazë legislacionit dhe kontratat kolektive, nuk i paguhen këto, dhe ata i drejtohen gjykatave dhe këto së ngarkohen. Domthonë, këtu janë disa mënyra që mundeni proaktivisht tani me vepru pa i pritën rezultatet e vetingut. Po, e para punës, nuk e kam për replikë, por për si përgjigje ndaj jush. Po, dhe replikë mund të kesh. Jo, përgjigje ndaj pyetjeve, e para punës, ne jemi po flasim për çështje ekskluzivisht të sistemit drejtësisë, ndërsa i ashtu quajturi veting në sistemin e policisë, edhe përveç faktit që nuk më takon se nuk vi nga Ministria e Punëve të Brendshme, kushtrimi më thash qeverinë, komplet qeverinë, nuk fokusohet vetëm në qeveria, por besoj që kjo është një diskutim që mund të jetë dhe nuk jam profesionalisht paktën i thirrur për të folë për çështjet të sigurisë, punës mbrëmshme. Por kjo sigurisht që mund të realizohet. Po ideja e reformës drejtësi dhe realizimi këtyre, se unë e përmenda shujtën në kontekst të zgjidhjes së lëndëve të cilat janë po themi zakonisht pavarësisht që ka një pol të paditur, megjithatë në situatën e tillë ato zgjidhen me një ose me dy seanca, kështu teknikisht. Domethënë se aty është mundësia mos më shkon gjykatë hes fare. Po ato tash njerëzit e zgjidhin ato, nuk e di unë, po ideja është e numrit lan, po Taulant, kryefjala e diskutimit tim është për çështjen e grumbullimit të madh numrit lëndëve. Dhe tash ti nuk mundesh me nalti njërin për me çun gjykatë.
Po, dhe, po, jo, nëse ja pagun, tja e s'ka nevoj, po, më shkon gjukatë. Ato i pagun, pagun, po sigurisht që njës të cilën bas kontratës kolektive, bas përvojës punës ju rritin, aty sigurisht mund të ketë vënesa dhe njërës nuk e realizojnë tashti të drejtat e tyre. Ideja, po flasë për disa politikat të cilat janë pak ma specifike, dhe që ka të bëj me domozëshmërinë e reformimit të edhe të këshillit prokurial, por edhe çështjen e vettingut që lidhet me gjyqtarët të cilët, po themi me këta dembele të sistemit drejtësisë. Se këtu është problemi, të dembele të sistemit drejtësisë të cilët përveç privilegjeve llogaridhënien e kanë zero. Dhe tash para këshillit gjyqësor, e dini që ka disa mekanizma këshillit gjyqësor, po edhe këshilli prokurial për llogaridhënie, po të paktën nuk rezultati nuk po ngritet. Se tash ç'kjo është ideja dhe tash politikat e kësaj qeverie në fushën e drejtësisë nuk janë në asnjë mënyrë nuk duhet të shihen. Dhe për këtë ju garantoj se përse për ndryshe nuk do të flisja këtu para jush, që ka tendencë tash të quajtur të kapjes se këtë prandaj në opozita politike, e cila bën betejë çdo ditë në edhe në studio edhe në kuvent, edhe në selitë e tyre qendrore, mendon që kjo qeveri posunon me i kapi institucionet e drejtësisë. Në asnjë mënyrë nuk është institucionet e drejtësisë. Idila, ose qënësesht kështu, në njërë idilike, politika e kësaj qeverisë është përmirësimi i sistemit drejtësisë dhe rritja e besimit të publikut ndaj institucioneve drejtësisë, sepse njeri që nuk ka epilog të rostit ti që 10 vjetë, që ka me bo kjo, me kalun vetë gjysi, kjo duhet me prit. Dhe sot këtë jetë, këtë duhet me prit këtë epilog. Pasta ju e dini që ka shkallëshmëri, ka paknasi, e tjera, e tjera, dhe një shkoj. Mundësia kimimi, mundësia stërgjatje, pasta e stërgjatje, e tjera, dhe ne kur të hymë, shpresojmë shumë shpejt në këshillën e Evropës, ju e dini që këto çështje, prandaj gjykimin këtë arsyshme. E dini që shkelje në 6 konventës që është aplikueshme drejt për drejt sistemin ton nëse ti nuk i gëllon drejtësi për një periudhë pa arsyeshme kohore. Dhe qysh me arsyetu nesër kush ka me mbrojt shtetin para Strasburgut, avokatura shtetërore, ministria drejtësisë, qysh me arsyetu na, filan gjyqtarin, filan gjykatën themelore të Kosovës, që 10 vjet e ka majtë fjokë Londën. Ti s'mundsh me arsyetu, kush me marrë në Santasovi shëllë të Evropës kemi më bo më një fjallë më horë me atë numërin e rastëve që kushtrem, kemi më pagu Kosova druaj që kome pagu miliona euro dëmë shpërblime për njës të cilë smarën epilog rastët e tyne. Këto paknasi tjera për rezultatet e instancat tregull da kjo drejtësi tjetë. Qërolli dhe që është e kodit civil nuk po zbatohet ose nuk po votohet në kuvend Kosovës bu përshka këtë që të mos bëhem i horë. Ju e dhe ne kam betë në qështje e një mos kuptimit për qështjen e bashkësis civile. Si jam shumë i sigur që është mos kuptim. Kam përshtypje që është pozicion politik Po ka një pozicionim të disa deputetve të mazhorancës të cilët janë stoik në bindjet e tyre dhe tash do duhet të kjo në gjykimin tim me pas një bipartizanship dhe edhe opozita me votu sepse kodi civil. A është blokon situatën kodi civil? A është blokon situatën? A është parafron këtë idene e zhjithet mushme? Jo, legislacionit civil e në Kosovë ekziston dhe kjo është legislacion që bërën nga drejta romake, sistemi Jugoslav, edhe legislacionit që sot parafron. Jo, dështë presionit do bëj me ima, sepse mundësit do të akinit. Kodi civil vetëm do t'i... Regulat, paki... Do të ajo që të prafëran ligjet shumë të mëni i kodë. Do më anë, është sikur se kodi penal, të është ke nevoj me u referumë dhe ligjet. Kam këtu edhe shoshrinë civile dhe në Violet, do dua që të shofë sfidën e sajnë raport në.